Përshëndetje nga Sofra Shqiptare, sot motra të doshura, pasi jemi në prag të festës së vitit ri, kam sjell mënyrën se si bëj unë marinimin dhe pjekjen e pulës në kesën e thoni, e cila bëhet shumë e shishme, përgaditja shumë e lehtë, e thjesht mund të bëjnë dhe fillestarët, besoj se kam ju pëlqy mënyra kur ta shihni video në vazhdim. Filloj me përgaditje dhe fillem marim një pul. Unë e kam një kile 200 gram, e kam lartë dhe e kam pastruar mijin me ujë dhe më pas ja kam larguar ujin me petet kuzhine një përdorimshe. Marim dhe ja largoj pjesët e panevojshme, pra pjesën e djamit që e ka poshtë, sepse do bëhet shumë me yndyrë dhe nuk do dalë pula ashtu si duhet. Largojmë këtu të krahërori këto pjese që nuk në shërbej. Në orë në tjetër. Pasi ja kemi largu pjesët e panevojshme dhe kemi pastruar pulën, atëherë morim me lëmisa dhe i bëjmë për marinim. Prona nevojitën vetëm se pak me lëmeza, tu kam dikon rrëth 3 lugë gjysë më gjellës me vatë, një lugë të mes me krypë, një lugë gjellë e vigetë. Pra si që shifni janë me lëmeza që ku gjinde në gjdo shtëpi dhe pak hudër të bluar apo hudër të freskën varët të qëfar i gjellon në shtëpi ose mund që mos të shtoni e përgjimë një masën. Nëse të patë dhe besoj se është mja të ushë. Morim pungën tash dhe kështu me shumë kujdes jandaj lëkurën nga mishi, nga pjesa e poshme filloj. Në këtë mënyrë më mirë do i merë me lvesat dhe mishi, jo vetëm se lëkura, vetëm duhet se të kemi kujdes që mos të dëmtoj. Ndojim edhe këtu nga pjesët, nga këmbët. E largojmë lëkurën. Besoj se shumë mirë. Morim një thikë dhe shpojmë kështu tek pjesa e mishit, që më mirë t'i merë me mesat, të marinohet më mirë. Morim me lëmezat të përgatitura dhe filloj që të bëjmë lyre. Në fillim bëjmë lyre e mishit, pra kështu. Me duar në mirë të jetë që të bëhet lyre. Dhe në mbrënci të e hedhen nga lëmezat. Kështu vetëm se me duar bëhet shumë letë marinimi. Nga pjesë e jashme dhe kështu në mënyrë të njëjtë veproj me gjithë pjesët duke ja marinuar. Ullën e marinuar e kam kalu në një pjatë më të vogël, tash kështu do bëjmë ledhjen e saj. Ta ke më letë, i t'ja vendosi folinje me lonit.
Ja kemi vendosur dhe folinë në najlonit, ta shpullën dhe vendosi në frigorifer dhe do e lo për 24 orë që të marinohet. Pas 24 orëve, pulën e kemi largu nga frigoriferi, besoj se shmarinu mjaftushëm, dhe kaloj të kjo pjata më e madhe që ta kem më lehtë, që për sëri ta bëj me biber të korqë. Ja largoj këtë liesën. Tu në enë kam 2 lukë gjele me vaj dhe 1 lukë të mesme me biber të korqë. E përzim mirë masën dhe përsëri me këtë mas do e li pulën nga të gjitha anët, i jep një shije pak më të mirë, gjithashtu ja jep dhe një ngjyrë më të mirë në pjekje. Nduhem kështu që të bëj lirjen dhe nga pjesa e mbrëmshme e mishit. Munduhem çdo pjesë të pulës ta bëj në biber të kuq dhe me vaj, sepse vërtet jep një ngjyrë shumë të mirë. Si që shifni përgatitja janë shumë e thjeshtë për të bërë pjekjen e pulës, unë dhe pjekjen në pjesë të najloni, një ide shumë e mirë, me të cilën nuk do bëhet, nuk do të zhytet as furra elektrike, që të bëhet pjesë ta keni vështirë për me pastru, pra një shije e bëhet shumë e mirë, as nuk do ju mbushet kuzhina me erë, të gjitha do ngeli në pjesën e najlonit, marim dhe për sëri do bëjmë lidhjen nga këmbët, të gjatë pjekjes mos të prishet forma e pulës, dhe tash pulën dhe e fusë në kese, najloni që janë për pjekjen e mishit, këto kese gjinde në gjdo market ushqimor, këtu në Republikën Veriore të Macedonijës, kurse ju që jetoni në Evropë mund të gjeni në sigurin të këtorke, marim dhe vendosim pulën, pra shumë letë dhe shumë ka një shije unike, kështu kur të bëjnë pjekjen në kese najloni. Mundohemi që ta vendosim mirë në keqe, që mos t'ja prishim formën. Ne do bëjmë lidhjen, mund t'a bëni kështu me keqe, apo një të tillë si kjo. Në rëndësishme është që gjatë jekjes mos të hapet jekja. Dhe dhe vendosi në tepsinjen ku do bëj pjekjen, unë kam tepsin tava apo stafate për pjekjen e pulave, kurse ju mund të bëni pjekjen në tavë të thjesht, dhe kështu me një moje pjekje dhe shkoj kesën e najlonit në disa vende. Dhe pulën dhe e fosë në furë të nxehtë 200 gradë për 1 orë dhe më pas dhe uli temperaturën në 150 gradë për 20-25 minuta. Pula është pjekur, e kam largu nga furra, si që shifni shumë letë pjeshtë, pa unë dytur tepsia, pa unë dytur furra elektrike, por dhe aroma e keqe në shtëpi është bërë pjekja, e lojmë që tëftohet dhe është gati për konsumim. Pula është ftohur pak, është gati për konsumim, do e servojmë kështu në një pjatë ku kam vendosur sallat, jeshile dhe limon, shkon shumë, besoj se dhe shijen e ka shumë të mirë kjo pulë, pjekja është bërë shumë mirë, pra e ka ruaj të ngjyrën, si që shifni, ashtu si që duhet. Këtë lëngun mund që të përgadis një su, mund që mos të hedhni, të shfridzoni, të largujmë dhe nga ena pullën dhe të vendosim të këpjota. Pra si që shifni, shumë mirë ka dalë,
Besoj se e ka shijen ashtu si që ka vetëpodhjen. Dhe pula është gati për konsument. Ta largojmë dhe një pjesë dhe ta shihni se si është bërë pjekja në brendësi. Pra si që shihni pjekja është bërë aq mirë sa eshnat largohen aq lehtë. Pra vetë e shihni më mirën. Besoj si u ka pëlqy motra të dashura se si bëj pjekjen dhe marinimin e pulës. Unë të gjithë ju motra që e përgatisni, ju bëft mirë. Kurse ju motra që ndoni po për videot e mija, jep një komente të bukura. Ju faleminderit, mirëmbëjtje nga Sofra Shqiptare deri në recetën e radhës.